Kandidimi agron malajt, i zgardisit të 21 janarit ku mbetën të vrarë 4 persona. Për bashkinë e Matit, gjalli reagime duke u akuzuar si ishe pjesë e grupit të zjarrit. Gjithashtu, kryedemokrati Lulzim Basha deklaroi disa ditë më parë në media se Malaj duhet të ishte në burg si i përfshirë në dosjen 184. Ditën e sotme, Malaj ka zgjedhur të përgjigjet këtyre akuzave përmes një postimi në rrjetet sociale, ku shpjegon se të jesh komando nuk është mëkat, ndërsa shton se nuk ka qelluar mbi asnjë protestues. Nuk është mëkat të bësh detyrën e një komandanti seksionit të njësisë speciale, por unë me atë detyrë nuk abuzova kurrë. Nuk qellova kurrë mbi protestuesit, asun dhe asnjë nga ata në ndrejtimin tim, ndaj tim më sulmon. Kjo është e provuar ligjërisht nga drejtësia shqiptare, e cila brenda 48 orëve vendosi ndaj meje pushimin e çështjes sepse nuk kishte asnjë element të veprës penale. Lulzim, njësoj si në 2011-ën kur nuk e kursye çpifet për të devijuar hetimet e 21 janarit nga përgjegjësit e vërtet, një ndër të cilët jeni edhe ju. Njësoj shpifni edhe sot ndaj meje. Ju ishit ministri i brendshëm aso kohë dhe i dini mjaft mirë fajtorët, i dini mjaft mirë kush i zbatoi urdhrat për të qelluar mbi protestuesit. Malaj hedh akuza të forta në drejtim të kryedemokratit. Ju akuzoni se keni vjedhur 230 milion euro në rrugën e kombit. Unë nuk kam vjedhur gjumë si ju në bashkinë e Tiranës. Për herë të parë pas drejtimit të partisë suaj, matianët nuk paguajnë para për vendet e punës, nuk ndëshkohen politikisht, nuk shfrytëzohen për tubime elektorale. Ata që ju ishte të flasin vazhdimisht ndaj personit time kanë parë lidhjen time të ngushtë me banorët e Matit. Nuk jam akuzuar kurrë për trafiqe dhe vrasje. Agron Malaj ka mbajtur më herët poste të tjera të rëndësishme, ndërsa edhe kryeministri Rama ka thënë në media se pavarësisht se ka qenë gardist në 21 janar, është provuar që ai nuk ka qelluar.